Përshëndetje për gjithë nga unë Marcela Karapançi, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ. Do të fokusohet kryesisht tek zhvillimet që vijnë nga përmbytjet në mbar vendin. Forcat e armatosura kanë vijuar gjatë gjithë natës operacionin për evakuimin e banorëve të rrezikuar nga përmbytjet. Situata më problematike paraqitet në luginën e Vjosës, ku ushtria ka qëndruar në gatishmëri për çdo rast emergjence. Rreth 450 forcat armatosura ishin të angazhuara në terren për gjatë natës, duke bërë të mundur evakuimin e 20 personave në fshatrat Ferras dhe Mifol. Ndërkohë ka pasur edhe problematika nga hapja e argjinaturave në fshatin Mifol dhe Bishan. Kryeministri Edi Rama ka publikuar mëngjesin e sotëm në rrjetet sociale pamje nga operacionet për evakuimin e banorëve në zonat e rrezikuara. Kryeministri përgëzon punën e forcave të armatosura në këto ditë të vështira. Në pamjet e publikuara nga kreu i qeverisë, duket se si forcat armatosura me ndihmën e automjeteve të specializuara apo helikopterëve evakuojnë banorët nga shtëpitë e tyre të bllokuara nga uji. Mirëmëngjes, dhe me këtë imazh krenarie kombëtare për forcat armatosura uroj që t'ia dalim faqe bardh deri në fund përballimit të një situate tejet kritike si kjo që po kalojmë, shkruan Rama në Facebook, ndërkohë pamjet i ndiqnin në ekranet tuaja. Mirë, do të shkojmë tani në një lidhje të drejt për drejt telefonike me kolegen Brikena Metaj, është lidhje Skype. Brikena, të përshëndes, si duket situata tani? Po, se nuk ju dëgjoj mirë, për shkak të zhurmës që vjen nga uji edhe të makinave që po qarkullojnë, por qarkullimi në Virua tashmë është hapur edhe pse me vështirësi. Nëse mund ta shikoni edhe nga pamjet pas krave të mi, është një hapësirë e madhe që është e murit e dëmtuar nga uji, por e prishur në fakt edhe nga vetë zjarfikësit edhe nga institucionet përgjegjëse, në mënyrë që uji të derdhet i gjithi të mos jetë i grumbulluar vetëm në një vend, në mënyrë që të krijojë mundësinë e qarkullimit të automjeteve. Gjithashtu është hapur rruga edhe në ujin e softë të Telenës, edhe pse vetëm me njërin kas të rrugës për shkak të rrësitjes të vazhdueshme të dherave. Por, sidoqoftë që është një lajm i mirë, në fakt duket kemi një varg të gjatë makinash, të cilat kanë qenë në pritje që prej orëve të para të mëngjesit për të bllokuara për shkak të mos qarkullimit në këto segmente rrugore. Këtu në Virua, ku ne ndodhemi, por edhe në ujin e softë në Tepelen. Në tashmë të gjitha po kalojnë njëra pas tjetrës, edhe pse me kujdes në këto segment rrugor. E qartësojmë që dhe reshjet e shiut kanë pushuar, të paktën kemi një përmirësim edhe të kushteve meteorologjike. Kemi një përmirësim të dukshëm në fakt motit, dita ka qenë me diell, ka nisur me diell, tani këtë momente u vend pak, por qielli duket i hapur. Gjithsesi, edhe niveli i liçenit të Virojit ka rënë krahasimisht me ditën e djeshme. Shpresojmë që të kemi një përmirësim të motit edhe rreshtet e motit historike, të paktën të mos ketë rreshje me të njëjtin intensitet që kanë qenë ditën e djeshme. Ne kemi qenë gjithashtu edhe në përrojnë e Qullës, në lagjen Granit, ku kemi parë nga afër dëmet e shkaktuara pas shiut të ditës djeshme, dhe në fakt dëmet kanë qenë të konsiderueshme, pasi kanë qenë jo thjesht masive zhaborësh, por kanë qenë shkëmbim të mëdhenj ata që kanë bllokuar të gjithë rrugën që lidh lagjen Granit me lagjen Gërhot dhe madje këta shkëmbim të mëdhenj, jo vetëm që kanë vështirësuar qarkullimin, e kanë bërë jo vështirësuar, por kanë bërë të pamundur qarkullimin në këtë pjesë rruge deri në momentin që do të ndërhyjnë me mjetet e rënda për ta hapur, por kanë dëmtuar edhe komplet pjesën e njërit trotuar, e kahut të djathtë trotuarit,
duke rryer nga 9 vete, është gati në të rrëzuara atje të trotuarit dhe kanë hyrë deri në shtëpitë e njerëzve që kanë ngritur banesat e tyre shumë pranë këtij troji. Në fakt ai është një vend i papërshtatshëm për të ndërtuar banesa, por duke qenë se janë shtëpi informale që janë ndërtuar aty pas viteve 90 dhe kryesisht janë banorë të ardhur nga rrethinat e qytetit të Gjirokastrës, nga fshatrat përreth. Si në çdo, siç ka qenë kjo kohë që ndërtimet bëheshin jo brenda të gjitha rregullave dhe pa një studim gjeologjik, edhe këto banesa janë kështu. Por Brekena, nëse më lejon, duke parë edhe qarkullimin të ndihmuar këta banorë. Duke parë qarkullimin tashmë të automjeteve që po vijon, ke informacion nëse edhe aksi Gjirokastër Tepelen tashmë është i kalueshëm, është bërë i mundur pastrimi i këtij aksi nga mbetjet nga inertët që kishin rënë gjatë natës? Në ujin e ftohtë të Tepelen është i kalueshëm vetëm me një kah të automjeteve, por është i qarkullueshëm. Aty ka mjete të rënda që po kujdesin për pastrimin e rrugës edhe të krijojnë mundësinë e kalimit të automjeteve në njërin kahu tjetër është i zënë për shkak të derave që kanë rëshqitur dhe që vazhdojnë në fakt të rëshqasin, duke qenë një tokë e rëshqitshme dhe jo shumë e lagës për shkak të prindve të shumë që kalojnë atë pjesë. Ajo është një rrugë e rrezikshme dhe kështu që mjetet janë fokusuar për të mbajtur nën kontroll pjesën e rëshqitshme, masivët e që rëshqasin nga kodra dhe nga mali dhe të mund të hapin kahun tjetër që makinat të qarkullojnë lirshëm. E qartë është edhe një segment në këtë aks rrugor Gjirokastër Tepelen, më shumë në hyrjet Tepelenës Bregen, që ka pasur probleme, është në ndërtim rruga dhe për shkak edhe të gryerjes terrenit ka pasur hedhje të inerteve. Megjithatë, për sa i përket banorëve, a ka pasur le të themi evakuime të mëngjesit të sotëm në qarkun e Gjirokastrës? Ma të sprit dhe njërë të lutem të pjesën e banorëve? A ka pasur evakuime gjatë paradites së sotme në qarkun e Gjirokastrës? Ka patur në përmet një familje të evakuuar, kurse në Gjirokastër kanë qenë 7 familje që janë evakuuar që ditën e djeshme herët në mëngjes, ka një 7 familje rome, ndërkohë që familje të tjera nuk ka patur, por ka patur zhvendosje të familjeve të cilat e kanë bjerë veten të rrezikuar, banorët e këtyre banesave janë larguar për tek të afërmit e tyre. Nuk kanë qenë të deklaruara në institucione përkatëse në bashki apo në prefektur, por zhvendosje në vendime të tilla të zhvendosjeve të marra nga vetë familjarët ka patur. Ne kemi mundur që të marrim disa prej tyre nga kontakti që kemi patur të drejtë për drejta me vetë banorët, por zyrtarisht kemi vetëm këto, 7 familje të rome dhe një familje në përmet. E qartë, të falenderoj Brekena për gjitha informacionet, atje ka nisur të dalin dhe rrezet e para të diellit, urojmë që situata meteorologjike të përmirësohet jo vetëm Gjirokastër, por në gjithë vendin. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Faleminderit, ishim në lidhje Skype me Brekena Meta nga Gjirokastra, do të shkojmë në Vlorë, kemi kolegun Enrik Mehmeti në Skype. Ndërkohë, përpara se të kemi lidhjen e drejt për drejt, do të duhet të informojmë se në fshatin fitore të Vlorës, prurjet e Vjosës kanë shkaktuar dëme të mëdha. Pikërisht kolegu Enrik Mehmeti ka qenë në këtë fshat, ku 10 banesa kanë qenë në ujë. Do të ndjekim një raportim të tij e më pas lidhjen e drejt për drejt me Skype. Jemi në fshatin fitore, si që shikoni, kjo është një prej banesave në të cilat ka hyrë ujë i lumit Pjesa. Situatave të gjithë fshatin paraqitet problematike, janë të shumë banorë të cilët janë evakuar, ndërsa mjetet e rënda, si që shikoni dhe në pamje, po tentojnë që të largojnë ujin i cili është pikërisht në një prej këtyre banesave. Përsa i përket të masave, ushtria, policia dhe strukturat e tjera janë duke punuar fort me qëllim për evakuimin e të gjithë banorëve që gjenden në këto zona. Si duket, ka dëmtuar shumë? Po qa dëmtime ka bëra i tani, qa ka njësur dhe mbaroj. Tu jemi me një prej mjeteve të rënda që janë në zonë. Ju po shikoni për rreth të dytë dhe po shikoni, mund të shikoni më nga afër. Si që shikojmë ka vende të cilat janë mbytur. Banesa të shumta. Shikojmë niveli ujtë ka arritur një lartësi të madhe, goxha, Si duket situata në këto zona këtej? Vazhdon. Po vazhdon, nuk po na
Vazhdon të ngrihet niveli. Po kjo është bit? Është lulishte, bim mjekësore. Kjo është mbytur dhe njerë kjo? Po. E gjithë mbytur ja lumi, ja kanali kryta. E ka kaluar lartë. Ishte raportimi që erdhi nga Enrik Mehmeti në fshatin Fitore të Vlorës. Tani do të kemi sërish lidhjen Skype. Enrik, të shoh në mes të një pellgu të madh, të një porroji të madh. Nuk është një përrua, por është një prej pikave ku lumi i vjos të i kalon dhe kalon më pas në rrugën kryesore që lidh fshatrat e tjerë dhe kalon në pjesë të tjera në parcela dhe në banesat e tjera. Si që shikoni, këtu niveli i ujit është deri në këtë pikë, kemi hyrë, me dhënë, jo nga dëshira, po për treguar se atë se çfarë po ndodh. Kjo banes në katin e parë është mbytur totalisht, uji ka shkuar goxha në një nivel goxha të lartë, ka dëmtuar orendit dhe çdo gjë tjetër. Familjarët e Sulejman Jenës ka shkuar në katin e dytë të kësaj banese, ndërsa si që shikoni nuk e di në qoftë se arrihet të dallohet, pikërisht kjo pikë e cila duhet ishte pika hyrëse e shtëpisë, është kthyer në një arterie të lumit i cili po kalon në rrugë. Bile, madje mund të them, ka dhe një rrymë goxha të fortë e cila shkon më pas në rrugë. Si që shikoni, në të njëjtën banesë, vetë familja Jena kishte biznesin e saj, kishte fidanë të ndryshëm të cilët janë dëmtuar, janë shkatruar totalisht. Niveli i ujit duhet jetë diku 1 metër. Po, e kalon 1 metër. Është mbi 1 metër ujë dhe kjo ku jemi ne aktualisht në këtë që aju e quajtët pellg është ka qenë më përpara dhe do të jetë përsëri rruga hyrëse e banesës. Si që shikoni, në qoftë se duket edhe nga pamjet, tu ishte pjesa që duhet të hyn makina, automjeti është distanca e largë, ndërsa nga po filmimi është kati i dytë i banesës. Dëmet janë vërtet kolosale. Si kjo banesë ka dhe shumë të tjera të cilat janë në ujë dhe janë dëmtuar në një masë shumë të madhe, kanë pësuar një dëm vërtet të madh duke bërë që të dëmtohen orendit. Por fatmirësisht nuk ka pasur dëme në njerëz, janë evakuar të gjithë familjarët, janë evakuar të gjithë personat, edhe pse ka pasur disa evakuime në mënyrë forcërisht, po shikojmë dhe një helikopter në këto momente të forcave të ushtrisë, nuk kemi një informacion se pse është duke u kryer kjo lëvizje nga ana e këtij helikopteri. Në këtë moment që ne jemi duke folur, është duke fluturuar pikërisht mbi fshatin Fitore. Situata, të paktën sipas informacioneve që ne kemi, duket që do të ketë një vijim të kësaj ngjarje, pra në vijim të kësaj situate pikërisht me këtë nivel uji. Fatmirësisht mund të themi që nuk ka pasur një rritje akoma më të madhe të nivelit, por një mbajtje konstante të tij që prej orës 6 të mëngjesit. Duket që rrjedha e madhe e lumit nuk ndalet pasi është dëmtuar pikat e argjinaturës, edhe këtu ku është kjo banesë pak më tutje, pak metra më tutje, edhe pse është tentuar që të izolohet nëpërmjet dheut apo pikë apo materialeve të tjera inerte, përsëri nuk ka qenë e mundur dot që të bëhet izolimi i saj. Sapo ne afrohemi pranë derës, shikojmë që mund të them fuqia e rrjedhës vazhdon të jetë akoma më e madhe, sepse pika lidhëse në krahun e djathtë të banesës bashkohet me pjesë të tjera të rrëkes. Tu kemi një pjesë vërtet goxha të konsiderueshme të një rrëkeje, të një pikës të rrjedhjes, e cila shkon drejt e dera. Ajo që duket në port, pra që ka një fuqi të madhe, duhet të jenë një sasi shumë e madhe me shumë metra kub ujë, të cilët janë duke kaluar dhe duke nga kjo banesë. E qartë, Enrik, uroj që të kesh veshur çizmet, kesh veshur edhe veshjet e duhura kominoshe kundër ujit. Nuk duam që të pësosh ndonjë sëmundje, pastaj duhet të raportosh sërish. Po, patjetër kemi marrë masat e nevojshme dhe arsyeja se hym këtu në ujë, pra se hyra unë të bashku me operatorin dhe stafin
është pikërisht për të treguar se kjo banesë edhe në pikat e tjera të këtij fshati nuk është herë që përjetojnë këtë lloj situate, është një rast i përsëritur, pikërisht në këtë pikë uji ka vijuar që të jetë për herë të dytë, pra po ashtu dhe në vitin 2015 ka pasur një situatë ku kanë qenë me qindra banesa. Ndërsa ditën e sotme deri tani kemi informacionin se janë përmbytur mbi 50 banesa, të cilat janë dëmtuar për herë të dytë, nëse mund ta quajmë shumë, mbas të përmbytjes së vitit 2015. Ne do të ndjekim pasapi të gjitha situatet, të gjitha këto banesa të cilat janë përmbytur dhe do të shikojmë nëse do të jetë në rrezik ajo që është edhe më e rëndësishme që shpresojmë mos të ketë. Të falenderoj Enrik për këtë raportim që ishte në një ambient si një rezervuar i improvizuar për shkak të përmbytjeve në një prej banesave të fshatit Fitore në Vlorë. Të falenderoj përzemërsisht për raportimin. Do të kemi sërish komunikimet të tjera së bashku, ndërkohë sikurse jeni njohur edhe nëpërmjet fleshit ton informativ, Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaxha dhe ambasadori SBA-s Donald Lu kanë vizituar disa minuta më parë sallën operative të forcave të armatosura, ku janë njohur edhe me situatën aktuale pas përkeqësimit të motit në vend. Ambasadori amerikan ka vlerësuar punën dhe angazhimin e drejtanishëm të forcave të armatosura dhe shprehu solidaritet dhe mbështetje për Ministrinë e Mbrojtjes dhe forcat e armatosura për kapërcimin me sukses të situatës së vështirë të kushteve meteorologjike të ditëve të fundit. Salla operative funksionon me shërbim 24 orë në 24 dhe koordinon të gjitha angazhimet e forcave të armatosura në terren në situata emergjencash. Gjatë natës, puna për menaxhimin e situatës në këtë sallë u ndoq nga afër nga Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaxha. Ja tek shihni në ekranet tuaja edhe fotot të ambasadorit amerikan Donald Lu dhe ministres Mbrojtjes zonjës Olta Xhaxha në gatishmëri për të parë nga afër të gjithë situatën e emergjencave. Gjatë natës puna për menaxhimin e situatës ka vijuar në të gjithë vendin, ndërkohë që aktualisht forcat e armatosura kanë të angazhuara në terren 450 efektiv për evakuimin e banorëve dhe ndërhyrjen në argjinaturat e lumejve. Forcat e armatosura, sikurse jemi njohur edhe për gjatë këtij transmetimi të drejt për drejt, por edhe gjatë gjithë ditës së dieshme në News24 kanë ndërhyr edhe me automjetet të rënda, sikurse i shihni, automjetet e ushtrisë janë vënë në funksion të përshpejtimit të shpëtimit të banorëve të prekur nga përmbytjet, por ashtu janë vënë në funksion edhe helikopterët. Mbetemi sërish tek situata e përmbytjeve, do të shkojmë në Fushkruj me kolegun Mariglen Mërtiri. Dje dhe sot kanë ndjekur nga afër se çfarë ka ndodhur, cilat janë pasojat e përmbytjeve dhe do të kemi informacionet në këtë momente. Mariglen, të përshëndes. Marshi, përshëndetje, ne ndodhemi në fshatin e Veneras në hyrje të Fushkrujës, ku asgjë nuk është e zakonshme në këtë ditë, megjithëse shiu ka pushuar, gjithçka ngjan një situatë lufte, ku çdo gjë, çdo mobilje, çdo orëndije këtyre familjeve që ndodhen në këtë zonë kanë dalë jashtë funksionit dhe ato kanë dalë si për ironi të fatit në hyrjen e derës së shtëpisë, ku zakonisht është dera që do të presë dhe miqt. Kjo është situata pasme ku operatori jon mund të na ndihmojë me planet. Çdo familjar është angazhuar sot për të nxjerrë lumin nga shtëpitë e tyre, e cila dje ka vëshuar rreth 1,5 metra në çdo banesë. Ata prej kohësh ankohen për këtë situatë, e cila në disa banesa ka shkuar deri në për 2 vite të përmbytur deri në 3 herë. Hyrja e Fushkrujës janë banorë të cilët ditën e sotme janë angazhuar për të sjellë normalitet për sa i përket banesave të tyre, vetëm largimin e baltës, lutës dhe gjithë asaj situate që përjetuan pak ditë më parë, ndërkohë që dëmi në shtëpitë e tyre është shumë i madh. Ne do të mundohemi të hyjmë në një prej familjeve të cilat kanë një situatë, le të themi, akoma më shumë problematike se të tjerët në zonë. Është një punonjës policie i cili prej vitesh ka shërbyer në forcat e policisë së shtetit. Ditën e sotme ata janë angazhuar për të hequr lumin nga familja e tyre, pasi veç duket kjo është e vetmja mundësi që u ka mbetur, pasi çdo plagë dhe orëndi është larguar nga banesa e tyre. Këto janë
kushtet në cilat banorët ditën e djeshme në këtë zonë u përballën me vërshimin e shpejtë të ujit deri në 1,5 metra. Ndërkohë që kryefamiljari ka larguar fëmijët duke i vendosur në katët e dyta të shtëpive përreth për të shpëtuar nga rreziku i mundshëm, ndërkohë që sot gjithçka i ka dalë jashtë funksionit për sa i përket shtëpisë. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Si është situata ditën e sotme ndërkohë që vërshimi i ujit dje u ka shkatruar gjithçka me ç'duket? Quhem Gëzim Dema, jam punonjës policie që është në vitin 76. Jam shumë i zgënjur dhe kam shumë dëmë materiale, u bë 2 herë në brenda vitit që lumi na përmbyt. Gjithçka është jashtë kontrollit. Edhe në vitin 97 kur kam shumë punë, nuk kam pa vetëm më keq. Kërkoj ndihmë nga shteti. Sidomos nga Ministria e Mbrojtësisë. Kam besim ke Ministri i Mbrojtësisë. Çfarë dëmesh u ka shkaktuar? 15 milion. E 15 milion herën tjetër 30. Asë gjë s'kam shtëpi, s'kam ku shkoj, s'kam ku të flet, s'kam as rroba asgjë. Ne shohim pak shtëpinë. Ne shohim, po. Mars do të ndjekim brenda shtëpisë zotrisë, i cili ka mundur të largoj çdo rendit të mundshme. Janë sa mbrana, Këto janë pamjet që vinë nga fushkruja. A do të ke kuzhina? Kjo është shtëpia e zotrisë, kjo është hyrja e kësaj shtëpie. Janë totalisht. Ndërkohë që kushtet, sepse mungon dhe energjia elektrike, do të mundohemi të sjellim imazhet. Kjo është kuzhina. Kjo është kuzhina. Kuzhina që këta janë materialet që i kam gjetur në karrige mas ujit. Gjithçka është. Kjo është këndi. Këndi, shohim dhe kundër bufen. Ja si është kundër bufe. Si duket nga këto pamje, gjithçka ka dalë jashtë funksionit. Mund ta shihni edhe nga afër. Dhe kjo është këndi. Uji ka depërtuar deri në mbi 1 metër nga familjen e punonësit të policisë. Kjo është uji. Kjo ka dalë uji. Ja deri këtu ka ardhur uji. Siç duket çdo gjë ka dalë jashtë funksionit dhe ju sot. Kjo është këndi. Ja, kjo është këndi. Ju sot nuk keni ku të strehoni. S'kam as ku shkoj asgjë. S'kam as ku të rri, as ku shkoj, as ku të fles, s'kam as rroba pune, as për vetë, as për gruan, as për gocën. Ishim me kolegun Mariglen Mërtiri, me sa duket nga ajo çfarë ka ndodhur dje duhen në fushkruj vetëm çizmet dhe lopata për të bërë të mundur nxjerrjen e baltës së llumit të mbetur nga përmbytjet e një dite më parë, dëme të cilat në fakt fatmirësisht nuk kanë prekur njerëzit, por vetëm dëme materiale. Nga fushkruja do të kalojmë në Fier, në daljen e lumit të Vjosës nga shtrati ka shkaktuar dëme të mëdha dhe ka përmbytur disa fshatra në Vlorë dhe Fier, por situata më kritike paraqitet në fshatin Ferras të Fierit. Ne do të kemi tani një lidhje të drejt për drejt me kolegun ton në Fier, Ervisi Kuçin, i cili nga sa jam mësuar ka lidhje, ka pranë edhe kryetarin e bashkisë Fierit. Do të presim disa çaste sapo të mundësojmë edhe lidhjen. Ervis, të përshëndes? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si paraqitet situata, shoh që tashmë në qiell ka ndalë edhe rrezet e para të diellit, ka një përmirësim të kushteve meteorologjike? Aktualisht ka një përmirësim të kushteve meteorologjike, por situata në terren paraqitet e vështirë. Me aq ju besoj se arrini të shihni edhe nga pamjet që ne aktualisht jemi duke transmetuar në këtë zonë, është duke mbritur edhe një helikopter në ndihmë të banorëve të zonës. Po? Të dëgjoj? Për të ndihmuar banorët e zonës, është duke mbritur edhe një helikopter, i cili do të jetë i dislokouar në këtë vend për t'i dhënë ndihmë gjithë atyre që do të E shohim edhe në pamjet Skype, via Skype. Nuk e di nëse Ervis ke informacion, helikopteri është për të marrë banor apo është për ndihmë? Jo, helikopteri aktualisht do të pozicionohet në këtë zonë për të marrë edhe banorët. Ne jemi në Skype, ne pasojmë aktualisht ka mbritur edhe kreu i kuvendit zoti Gramoz Ruti në zonën e Ferrasit në shtetin e Fierit. Po, është deputeti i qarkut të Fierit, i nënti në listën e Partisë Socialiste.
Po. Nuk e di nëse do kesh mundësi të afrohesh tek zoti Ruçi, shoh edhe Armando Subashin, kryetarin e Bashkisë së Fierit. Kryetari i Bashkisë së Fierit ka qenë gjatë gjithë kohës në terren, për gjatë gjithë natës, ka qenë i pozicionuar në zonat e prekura. A mund kemi një komunikim me zotin Subashi Ervis, mund t'i afrohemi për të komunikuar dhe me të? Nuk e di nëse zoti Subashi do të mund të thotë fjalë tani pasi situata është pak sa. Një pasqyrë të përgjithshme të situatës, edhe zoti Shezai Rokaj nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Aktualisht në zonë ndodhet edhe deputeti i Partisë Demokratike, zoti Duan Baçi, i cili ka parë nga afër situatën. Atëherë shohim zotin Ruçi via Skype, të lutem nëse do kemi mundësi të marrim një prononcim për situatën, nëse ka pasur takime me banorë të zonës, si është gjendja. Ka pasur takime me banorë të zonës një ditë më parë, zoti Ruçi ka qenë në terren gjatë ditës djeshme, ku ka parë nga afër situatën dhe ka biseduar me banorët të zonës Terras, të Tervenit dhe gjithë kësaj zone të prekur nga përmbytjet e lumit Vjos. Këto situata është pak më e tensionuar sepse lumi ka vërshuar, e ndërkaq që më thënë se do të jetë një inspektim të kësaj zone nga kreu i parlamentit deputeti i kësaj zone, zoti Grafos Ruçi, e ndërkaq që pritet të ulet helikopteri, pikërisht në këtë vend ku ne jemi pozicionuar aktualisht. E shoh që zoti Ruçi së bashku me deputetët e tjerë të Kuvendit të Shqipërisë është duke komunikuar, megjithatë, nëse do kishe mundësi vetëm për një ndërprerje të shkurtër të bisedës së tyre për të marrë një prononcim nga ana e kryetarit të Kuvendit, një herazi deputet i qarkut të Fierit, i nëntë i listuar në Partinë Socialiste në zgjedhjet e 25 qershorit, nëse do kishim një komunikim ose me kryetarin e Bashkisë, zotin Subashi. Zoti Ruçi, në lidhje drejt për drejt me News 24. Pak më vonë. Kryetar, po ju kaloj kryetarin e Bashkisë së Fierit. Po? Alo. Zoti Subashi, përshëndetje. Përshëndetje. Si duket situata mëngjesin e sotëm, si ka kaluar nata, cilat janë bilancet që keni të paktën deri në këto momente për Bashkinë Fier? Në fakt, ka qenë një natë e vështirë, kryesisht në problemet që ka pas lumi Vjos, sepse në qytet, si që kam thënë edhe e tjera, nuk kemi pas probleme fare, gjanita ka qenë në parametra krejt normal, edhe lumi Sema ka pas një fryrje të niveleve do të tosha, për gjithë ka qenë brenda kodave të pranueshme dhe nuk kemi probleme. Ndërsa sigurisht problemet kryesore kemi pas në gjithë pjesën e basenit lumit Vjos, duke filluar nga fshati Hambar, Kashisht, Qerven edhe fshati Ferrat. Prurjet kanë qenë të jashtëzakonshme dhe sipas specialistëve që ndodhen këtu, por edhe sipas drejt banorëve, kanë qenë ndoshta prurje shumë herë më të mëdha se sa 2015, ku ka ndodhur përmbytja e fundit. Dhe niveli vazhdon ende nga gjithë informacionet që marrim nga një stacion që është në Tepelen, në Memaliaj, niveli vazhdon të jetë i lartë, është rreth 8.5 metra. Ndërkohë që në 2015 ka qenë 8.8. Pra bëhet fjalë për rreth 70 cm më shumë në Tepelen. Imagjinoni kur aty është 70 cm, se si shumë fishohet kjo pastaj në zonën kushtore, gjithë kjo prurje e madhe ujëra. Gjithsesi, situata është e tillë, kemi sasira të konsiderueshme toke që janë në ujë, kemi një numër do të thoshja të kufizuar banesash, ku ka hyrë ujë dhe mund të kenë dëme në orientim shtëpiake. Kemi një numër të përafërt, zoti Subashi? Mund të jenë rreth 30 banesa në të gjitha këto fshatra që unë përmenda. Nuk kemi dëme në gjën e gjallë, pasi me masat që u morën dje, është bërë evakuimi qoftë nga vetë banorët, qoftë nga ana e forcave të emergjencave civile, nga ana e forcave të ushtrisë që kanë qenë në terren. Dhe kemi 2-3 pika ku po vazhdojmë të bëjmë evakuimin e banorëve, të cilët kanë mbetur të bllokuar, por gjithsesi gjendja është në kontroll dhe besoj që nuk do kemi asnjë problem. Zoti Subashi, kemi parë edhe një helikopter të patrullonte pak çaste më parë, është për të marrë banorët e evakuar apo është për ndihma për banorët e prekur nga përmbytjet? Sapo ka ardhur dhe një helikopter, është vendosur në gatishmërinë tonë,
Në qoftë se do kemi ndonjë problem diku me evakuimin e banorëve, do të bëhet ndërhyrja nga ajri me helikopter. Pra, jemi situata është e tillë që në plan të parë jemi duke vënë jetët e njerëzve për momentin dhe sigurisht pastaj që do të shikojmë edhe problemet e tjera që kanë të bëjnë me gjën e gjallë apo me dëmet vogla materiale që mund të jenë shkaktuar. E qartë, dhe një pyetje të fundit lutem për sa i përket rrugëve. Është i mundur kalimi normalisht në hyrjen dalje të qytetit të Fierit? Po, pa diskutim, nuk ka asnjë problem në Fier. Nuk ka rrugë të bllokuara. Nuk ka asnjë problem. Në Fier qyteti brenda të gjitha zonat janë brenda parametrave normal, nuk ka asnjë problem. Madje koha është hapur, u ka pushtuar. Problemi vetëm është vetëm bllokimi i rrugës së vjetër që shkon për te ura e Mifolit, që lidh te Fierin me Vlorë, por gjithsesi edhe këtu s'ka problem, sepse kalimi kryesor është nga autostrada, kuptohet. Kjo është një rrugë tashmë, është kryer në rrugë dytësore që bën lidhjen thjesht të këtyre fshatrave që janë këtu. E qartë. Zoti Subashi, të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt Skype në News24. Besoj do të kemi kontakte të tjera për të kuptuar dhe se si do të vijojë ndihma që do të bëhet për të gjithë banorët e prekur nga përmbytjet në mbarvendin, por sidomos edhe në Fier atje ku ju mbuloni bashkinë. Faleminderit. Ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera informacione, qëndrojmë tek përmbytjet, lumi del nga shtrati dhe depërton në banesat e fshatit Çiflik dhe në lagjen Dafinat në urën vajgurore. 10 familje janë evakuar dhe janë akomoduar në shkollën 8 vjeçare apo tek familjarët e tyre. Shihni edhe në këtë momente pamjet që vijnë pikërisht nga fshati Çiflik, lagja e Dafinave, mëse e prekur mbrëmjen e djeshme dhe orët e para të mëngjesit të sotëm nga përmbytjet janë banorët e zonës të cilët po mundohen të vendosin edhe thasët mbrojtës, pra argjinatura të improvizuara për të shmangur depërtimin e ujit në banesat e tyre, ndërkohë që sikurse e shihni ata kanë pasur edhe apele ndaj institucioneve për të bërë të mundur evakuimin, por së pari në aspektin njerëzore, më pas edhe mbulimin e shpenzimeve për të gjitha dëmet materiale të bëra dhe të shkaktuara pikërisht nga përmbytjet në mbar vendin. Ishim me fshatin Çiflik, ndërkohë do të kalojmë tashmë Atëherë do të kalojmë në një lidhje të drejt për drejt me kolegun Mërtiri. E nisëm këtë lidhje në Fushkruj, ku pam atje familjen e cila po pastronte, një prej familjeve të Fushkrujës, ku po pastronte me lopat dhe çizme veshur llumin e mbetur nga përmbytjet. Mariglen, të ripërshëndes. Këtë që janë vërë, në këtë dhjën. Këtë dhjën se shkja. Përshëndetje sërish, ne jemi një tjetër familje e cila ka të njëjtën situatë dhe përshduket situata nga këto plane që ushini, janë të gjithë familjarët angazhuar për të larguar nga familja e tyre, të gjithë llumin që ka pushtuar prej paktën mbrëmjes së djeshme dhe duke mundësuar kështu që ta bëjnë ta rikthejnë këtë familje dhe këtë banesë sërish të jetueshme. Unë këtu pra me kam disa prej banorëve apo profesorëve të kësaj familje, të cilët po mundohen që të ndryshojnë situatën sadopak, megjithëse kanë të disajtën herë që përmbyten në këtë zonë. Zotëri, e sajta herë që përmbyten? Po 2 herë që jemi përmbytur me fjalë tamam. Kurse vitet tjera në borë jemi përmbytur. Ka 6 vjet që përmbytemi. Po 2 vjet edhe si vjet jemi përmbytur tamam. Kur ishte koha që vërshoi ujë në familjen tuaj dhe çfarë mundu të shpëtonin nga familja banesa? Po nuk mund, s'ke çfarë të shpëtosh, vetëm kam marr makinë, kam marr fëmijën edhe kam ik, çfarë do shpëtoj? Ku do i çoj në radh parë? Ku? Ti nxjerr jashtë shqipje, ku do i çoj? Shtëpia kjo është. Niveli është ja siç është ke ekri. Aty është 80 cm është. Nga dyshemeja, po këtu poshtë shkon 1.40 në borë. Ju thoni që çdo vit përmbyteni, a keni një sinjalizim kur fillon që mund të largoni nga shtëpia, kur është ai sinjalizim nga lumi zezi? Sinjalizim ne ngjojmë komshit kur fillojnë e përtasin, po le që edhe unë shkoj shoh se lumin e kam këtu më tanë është. Shkoj shikoj sa herë, kur shoh që është frymë, dihet se del. Sa shkon afërsisht dëmi në familjen tuaj nëse keni një llogaritje? Po tash sa shkon, ku diun çfarë them, sa shkon tash çdo gjë që shef këtu me lek është blen, nuk është gjetë në rrugë. Unë sa po të thash,
para një muaj martova vllajën, në film vazhdo me gjumit që e kam vu, ka shku 1,5 milion, të thjesht. Jo... Edhe ujti të shi për me lama pastro, s'kemi as korrent të shi, iken edhe energjia. Keni marrë vetë, keni marrë lopatat për të kthyer normalitetin? Normal, vetë. Keni pas një ndim? Jo, dojmë të shi, as dim jash, të shive aty s'kan arme pastro rrugën. Qa, si dhe ndim, as me na pa, jo. S'kan ardhe. Keni kërkuar në një ndryshim të situatës, pas e keni disa kohë që ju përmbyten një familja ju? Që me kërku të shi, shkojnë punojmë, thojnë, bëjmë, këtë jënë qatë thajmë. Jemi një situatë që vetëm zodhi nga kam dorë. Që s'ka që me nga bëha shteti asë një, vetëm nga rofshin kratë tona. Si që tha edhe vlaj pak më parë që unë bytëm, morëm kredit, u rrugullohet u bo, mobiljet sa po i vuna, as i muj s'ka, janë kreti jashtë funksioni çdo gjë. Që të shi hajtë, atë pagujmë kredin, atë pagujmë energjin, që vje edhe energjia maramense, atë hajtë bukë, të shi duhet të taks ujti. Kështu që asë sigurum, asë si zonë, asë pa punë, po. Këto janë kushtet. Vllai pa punë me fëmijë, unë pa punë po ashtu, bashkëshortja pa punë. Marsi, këto janë kushtet dhe banorët ditën e sotme, megjithëse koha me ç'duket ka hapur, por kushtet dhe llumi ka pushtuar shtëpitë, vazhdon të jenë gjithë kjo lagje në pushtetin e llumit dhe ujrave të cilët paktën fatmirësisht janë larguar ditën e dieshme. Të falenderoj Mariglen për këtë raportim drejt për së drejti, edhe pse linja internetit na sjell pak sekonda me vonesë gjithçka që komunikojmë së bashku. Të falenderoj. Ishte Mariglen Mërtiri nga Fushkruja, duke ndjekur pikërisht atë se çfarë ka mbetur nga përmbytjet e dieshme. Banorët ankohen për dëmet materiale, megjithatë, paktën për sa i përket shëndetit të tyre kanë qenë të gjithë mirë nga përmbytjet që pushtuan vendin përgjatë 2 ditëve të fundit. Ne tashmë do shkëputemi për pak sekonda publicitet. Rikthehemi pas pak me të tjera lidhje të drejtë për drejta për gjendjen e përmbytjeve në vend.